Me një vendim të pritshëm, Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve nuk e ka pranuar kërkesën e Partisë Demokratike për të kërkuar 19 prova shtesë nga institucionet, që sipas demokratëve do të dëshmonin blerjen e votës nga socialistët në Tiranë. Të njëjtin fat ka patur dhe ankimimi kandidatit të vetëvendosjes Boiken Abazi për të administruar kamerat në shkollën Arben Broci në kryeqytet. Të rrëzoi me shumicë votash kërkesën e subjektit zgjedhor koalicioni Partia Demokratike Aleanca për ndryshim për kërkimin e 19 provave shtesë. Të rrëzoi kërkesën e kandidatit Boiken Abazi për të kryer ekspertizë në lidhje me një sër fletësh votimi. Të rrëzoi me shumicë votash kërkesën për administrimin e kamerave të në korridoret e shkollës Arben Broci. Por dy antarët e KAS-it i kërkuan KQZ-s të dhënat e kryqëzuara për Tiranën, për të parë nëse ka pasur raste të dyshuara apo parregullsi me pajisjen PEI. Përfaqësuesi i Partisë Demokratike akuzoi drejtuesin politik të Tiranës Rion Velia se në bashkëpunim me kandidatët dhe me institucionet shtetërore kanë bler votën e qytetarëve. Veçanërisht në qarkun e Tiranës lidhur me blerjen e votës nëpërmjet bashkëpunimit të drejtuesve të lartë politik të Partisë Socialiste me individ me rekorde të tmerrshme kriminale. Sipas raportit për të dhënat e kryezuara, në Durrës janë identifikuar 38 shenja zgjishtërish në 79 raste, ndërsa përsa i përket kryeqytetit të Veriut, 13 persona identifikohen në 34 raste të dyshimta.